A e thua do të shpejt dhe pa gabime këtë. Unë e di që ti e di, dhe ti e di që unë e di. Se bën sikur nuk e di, që të gjithë shohin InTV. Edhe një herë. Unë e di që ti e di, dhe ti e di që unë e di. Se bën sikur nuk e di, që të gjithë shohin InTV. Bëj një video duke e thënë këtë shprehje. Postoja të në Instagram ose Facebook nën hashtag #ShohInTV dhe nomino 3 nga miqtë të tu. Të shohim kush e bën më shpejt, sakt dhe pa gabime. ShohInTV. Pranohen edhe video për të qeshur dhe me gabime.